Jemi në muajin mars dhe ende fermerët e fshatit Orman kanë pjesën më të madhe të prodhimit të tyre pa shitur. Rreth 40.000 kuintal patate janë ende në kavaleta dhe dita ditës po kalben. E njëta situatë është edhe për qepën. Rreth 15.000 kuintal qep kanë fermerët në magazinat e tyre, të cilat po mbijnë dhe po bëhen të pakonsumueshme. Fermerët kërkojnë ndihmë nga Ministria e Bujqësisë për të gjetur tek për shitjen e tyre. Në fshatin Orman ka rreth 30-40.000 kuintal patate akoma pa shitur. Ka qep rreth 15.000 kuintal. I lutemi qeveris të pak të shtrëngoj pak doganat, të rriti akcizna. Ata e din qarë mund të bëjnë që prodhimi mos i det. Edhe 2 muaj afat ka. E shumë të aprili dhe mezimaj dhe nuk gjdo gjithë do i det. Si patatja edhe i qepa. Nuk yn men në funksion, se del prodhimi ri. Si qepa edhe patatja del patatja ere. Indiri do të shpenzimet? Nuk bëhet fjalë për shpenzime, bëhet fjalë edhe ato që kemi investuar, do i dhe në devol. Këtu është problemi, se është 4 vjetë ponje që i kemi kaluar, kemi pësuar umbjet. E kemi edhur prodhimi që nuk kemi marrë dot ato që kemi edhur. Ato që kemi investuar nuk i kemi marrë. I njëjti vit... Këtu është problemi për mendimin tuaj? Shitja, nuk kemi trek shitje. Mali është i mirë dhe nuk ka treqe. Vinë trektarë, thonë e marim malin shumë të lirë në Kosovë. Hynë nga Serbia në Kosovë dhe vjen në Shqipëri, kalon tranzit. Sa ka shkuar çmimi për 1 kg patate apo për 1 kg qep? 1 kg patate normal është shitur nga 23 leka deri në 28 lek. Kurse qepa nga 30 deri në 40 lek. Ndërkohë prodhimi që vjen nga jashtë me çfarë çmimi merret? Po thuaj se në Kosovë patatja se kam qenë vet atje ku prodhohet patatja është 8 cent. Ka subvencionim nga shteti. Nuk paguajnë farën. Si që vjen që nga Hollanda, me të njëjtin çmim e marrin. Plerat kimike prapë atje e subvencionohen. Edhe kanë atë avantazh që na konkurrojnë. Unë jam i fermer fshatit Orman, që qepën angjeli kanë 25 ton qep, shtrirë, vinë ata tallë me fshatarët. Thotë ai marrim nga Serbia, më lirë. E nuk ja vlen më të mbjellësh. Po çfarë të bëjmë? Çdo ditë bëni seleksionimin e mallit? Po. Çdo ditë, ja, vinë, përshemë, ajë trajtari, thotë, jo, e dua më të mirën, se ka konkurim mërë tjetër, mërë Pogadec, mërë Durrës, që nga Serbia. Kam në 150 kuintal qep. Pa shitura? Pa shitura. Këshu i kam në arka, këshu i. Presim të qep, zinë. Sa vite ka që është këj problem? Që përsëritet këj? 50, ka. Vinë, këto zinë, asë makinat e. E kur vinë, bejnazë, se i vinë kjashë. E marrin që ashtë edhe në dhe mbetemi, edhim në kanal të përse. Kini umbje? Përdo? Kini umbje? Umbje shumë në dhe, e morëm kilen për të mbjell, 3.000 lekan e dhe, kilen, e që purkës. Edhe nuk marrim të të lekat që kemi edhe në, pa punë, lerim, leja kemike të tëra, kemi shumë umbje. E njëta situatë përsëritet çdo vit me fermerët e këtij fshati. Qepa dhe patatja janë kulturat kryesore që mbjellin dhe me të ardhurat nga shitja e tyre, ata mbajnë familjet.